I vetmi reagim publik nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë pas ngjarjes së paraditës në Manz të Durrësit ka ardhur për ditën botërore të refugjatëve. Sipas postimit, dita ndërkombëtare e caktuar nga Kombet e Bashkuara është për të nderuar forcën dhe guximin e njerëzve që janë detyruar të largohen nga vendi i tyre për t'i shpëtuar konfliktit ose persekutimit. Ambasada e SBA-s është krenare të mbështesë OEQ-n shërbimi për refugjatët dhe emigrantët në Shqipëri, deklarohet në postim. Nëpërmjet programeve të veçanta si gjuha shqipe, trajnimi për punë dhe kurset për ngarjen e makinës, kjo organizatë ndihmon refugjatët në Shqipëri të integrohen më mirë, të arrijnë pavarësinë dhe të kontribuojnë në komunitetet e tyre pritëse, përfundon deklarata e shkurtër, por e lexueshme në kontekstin e ngjarjeve të së martës në kampin e refugjatëve politik të Mekë.